Ghana e opozitës është konsideruar si një grop e krijuar në të ardhurat e shtetit, si pas tyre, si pasoj e vjedhjes dhe korupcionit. Faktikisht, së bashku me ekspertët ndërkombëtar që janë asistojnë, po në radhë parë me Fondin Monetar Ndërkombëtar, kemi arritur në një konkluzion të qëndrueshëm dhe të përbashkët lidhur me pse-n e mospërputhjes mes planit tonë të ardhurave dhe realizimit. Dhe siç do ta shpjegoj zë për zë, kemi të bëjmë me një sër faktorësh që nuk janë të lidhur as me qeverisjen, as me administrimin e të ardhurave. Spari rënja drastike e çmimit karburanteve, veçanti të naftës bruto, por edhe të karburanteve të rafinuara në tregjet ndërkombëtare, ka patur një ndikim shumë të fortë në disa prej taksave kryesore prej cilave gjenerojmë të ardhurat. Renta minerare, tatimi i vlerën e shtuar dhe taksat doganore. Faktori tjetër ka të bëjë me zhvillimet pozitive në sektorin energjisë. Një vit më parë, prodhimi i vendas ra ndjeshëm si pasojë e situatës hidrike, fenomen i njohur dhe as pak i parë për herë të parë vitin shkuar, dhe kjo kompensua me një rritje të fortë importit energjisë. Dhe dihet që TVSH-ja e mbledhur nga energjia elektrike, kur kjo e fundit importohet, është me një ndikim të menjëhershëm dhe shumë të lartë për një periudhë të shkurtër kohe në krahasim me TVSH-n e mbledhur nga energjia prodhuar në vend. Dhe këtë vit, krejt ndryshe nga viti i parshëm, përbërja e ofertës energjisë elektrike kaloi fort nga importi tek prodhimi i vendas në një afat të shkurtër kohe. Dhe faktikisht importi i energjisë elektrike është ulur me 47% në periudhën janar-shtator. Ndërkohë që kemi një rritje të konsiderueshme të prodhimit të vendas. Edhe kjo çoi patjetër në një rënje të të ardhurave me burim doganat Republikës së Shqipërisë,